Edhe thash, bëc, apo vjen, po, thash, po. Opinionist, po. Pse së më thos, po du opinionist, po du më safir. Se më ardhë opinionist, kërë këmë pas të rani më safir. Po se ke pas të rani, da. Se se ke pas të rani. Se ke thonë veç është. Se ke pas të rani. Hezë zi, mo, hezë zi, kërë gjo, hezë. Për gjina. Më në pëtë me pas bicikëll, shtu sila me bicikëll, betë tëpë ka me shqipë qënje. Tang, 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 tang. Gjuje, prishe, prishe, me ato thikat e tua që si të bukur që masminës, ishe thika masminës. Sy po të thamë sana, to të... Po si të thonë kur gjëti masminës, sy po të thamë, o sy më në po të thamë, asik to? Jo, së masodit. Asik to? Vashdo me alonzat e tua. Asik to, bro, me menë asik to. Vashdo me alonzat e tua. Ke gjithë njërin e duhur, dhe ta mund të je... Ma le po të kalë zoj që shosh të realitetit. Po që realitetit, më rrë që realitetit. Po shumë cigaren të kësë marrë më të fshishtë. Jesh ti, unë më të fshishtë. Unë më të fshishtë prej pun me dorë, i që asove në kalu ma si tjo. Jesh, bja, unë e vesh parri, unë e vesh parri, që shë. Ajde, këto, fullerancia, i këm kalu më ti. Okej. Ke kja zdashta, zdashta, unë e tjo bune. 20 minuta para, 20 minuta para pra, para emisioni. Okej. Ma unë rëdhët me dorë. Po më je kesh piteje. Po na pet vazhdoj të trajtoj si dos për lojën e dobti. Po s'ke nevojë që s'dush trajtoj, s'po më intereson. Më po intereson vetë që vetë vend se më jap banorëve të tjerë rast. Çfarë kanë apo? Kret kanë hapsin. Kret kanë hapsin. U konë blerë i pari ket ke bogë. Ke linda me metin e dyti, dështoj se ke ke lojë. Do të thirë për mua. Çu tut. Unë më kondi. Ata përfundoj. Se të kenë fol. A bëte kur kur. Ata përfundoj. Ke i dyti ke meti me lindën. Mas ju kry epizod apor, u tërhek edona. A pet më si falë sanet e njëtë një që nërë, organizë e njëtëm. Jo, jo, për du me ta për të kjartë. Jo, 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 kam të kjartë, nësë kam një vojtë. Për opinionin se ka mojt me në zorë. Për opinionin më gjodhe me këtë opinionin publik. Unë nuk shkojnë e përdhoma të grimit me folë kesh për një shpi. Për më do ke se për... Për më kesh. Për më kesh për pëshijet. Po doket do, bëte burnia. Le doken gane, le doken. Mos luj kështu, mos luj se keqit. Njërën më të mirë më një. A që të do me mluftua? Që shdu në të. A po mështi me dojnë dhe 8 javë rranë me i preferumi? Del sa dush. Ko me dojnë. Zdo të dhe dhe në minuën. Ko me dojnë. Del sa dush. Po dojnë po pështë i pari. Dojnë ka dojnë të të dharëgjohën edhe të në jetën. He që dojnë fund. Kalëzaj. Ego jote, shumë e keshë e buci. Po një keshë lo.